rahat ti këtu? Kurse shleta këtu është atje? Vetë unë vret për drum poshtë, vetëm këta masa ke me ty. Më të preferuar dhe themë në kam dhemri, burën e besës. Shpatët i mirë ishe dhejtës. Ku një hëtë dhëndër? Kjo dhëndër në thëtë të dyve, dhe mu dhe Juli. Jo, jo, ti si. Ja, ja, të dyve. Unë pranoj ty, ja. Të dyve në thëtë, edhe mua dhe Juli. Ty, ja. Edhe mua dhe Juli. Dhëndër asë e tjeti gjështë ti to, ti pari, dyti asë. Ti i Titos. Unë jam i Titos. Unë jam i Titos. Titos. Bros Tito. Bros Tito. Bros Tito. Ma gjete Bros Tito. Soko Tito. Po leta, më thuj. Dhe gjot, gjot. Unë dhe i them do mbini mbesën e mbesës. Po pëse shef ka... Me të pru mbesën e mbesës të gjotë. Dhe me thonë ti dhe me fut vajzën të e bik. Po. Na qa hek me babë e nanë me dalë për e ty? Po. Dhe me fut edhe vajzën. Si e po? Pate, ajo dojë surpriza me bukur gjithë botës. Botës? Gjithë botës e... Me hië vajza jam e në bikë. Po, e bia është ta më së... Po, ti do prasë? Ti jashtë, të fështë rasin për jatë i jashtë, në analeta, po, më pali. U konfirmua me të fështë. Po, po. Në konfirmua me të fështë. Në konfirmua me të fështë. Po, po. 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 Të dy. Ndërojmë dhe të nga qëmë nga të parë. Kush ka? Njëra, Juli. Juli është njëra këtu që thëtë mosin nga kamera. Kush është kjo, Juli, që thëtë mosin nga kamera? Leta nga trone, leta... Mesëm, si me pozitiv. Ja, amani me kur kam baknu Delicia, Asif, ose Mata. Ja ku është Delicia vamshme. Ja ku është Delicia vamshme. Ja, e ra zemen. Se për me dorë s'me ka dula gjama tërë, për bënda man. Qa ka dorë? Si se makine. E! Mirë me letë, e konfirmu me pismarin tane. Ha, e? Okej, una do jem aty? Pa tjetër. Qa do bëjmë aty? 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 Ju i do bëjmë aty një bashkë. Qa me bëjmë? Në marë kam? Një vitri. Një kam, një kam. E marë një kam bashkë. Dë orë të unë. E marë një kam bashkë. Të një? Ha. Cile? Nuk di unë. Pa kam kështë ma? Si shukë. Më thuj të se të vimë ato unë. Cile ndëm? Jebe di një qatë dushti. Vemi. O zvemi, jo, s'pe qene. Nuk vete fare. Nuk vete fare, mija, tjetër. Por i s'kyta ato popullorët e... E kuj? Mëzeqarët. Mëzeqarët. Randa fili për betare. Ajde flete, flete. Randa fili, e ajde për betë flete. Mori male, o male të pjetë, o more të pjetë. Po pra pa, mas ma përkëtë se shqipasht. Bra pa se qi, o si dishin djetë, si dishin djetë. E, po ti se knoke, ti se të shpët një, se kam di. O, këndaj, se kam përnohë me pësani. Ke knoke që shqivogi, me pizamani. Me dajre, me dajre. Me dajre. Me dajre. Leta urime, urime. Leta urime për futjen Big Brother. Robat i ke marrë, i ke palos, i ke pagodit. Si është ajo, si është ajo. Valigjet e kjarës. Valigjet e kjarës do mërsh. Gjapin fat ata. Po mirë, të bëjmë një pyetje. Si kur ne të ishim Big Brother, këtë do eliminoj një të parin? Veliun. Veliun. Veliun nominim. E, i kam këtu në... Po që me të një u prenda, Zisha! E, i kam këtu në parguja të kjo dëna. Aja është të parguja. E... Në përgjë, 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 në